Jetarës tonë plot sfida. Ti përballosh? Duhet përgatitesh. Dhe cili do të jetë drejtimi që ti do zgjedhësh? Ne të ndihmojmë të bësh zgjedhjen e duhur me master profesional, si edhe master i shkencave. Në bashkëpunim edhe me partnerët tanë ndërkombëtar, përgatisim qytetarët për një botë pa kufi dhe ndërtojmë të ardhmen që ti të mundësuash me plot gojë. Unë mund të bëhem. Universiteti Marin Barleti. Na kontaktoni për të regjistruar.